Të majtët kanë marë kryesimin e këshillit bashkiak të Rëshenit, kjo pas shkarkimit të kreut aktual të këshillit Ded Gjoka, përfaqësues i Partisë Republikane. Mocioni për shkarkimin e Gjokës ishte kërkuar nga 1/3 këshilltarve për mënyrën e drejtimit të mbledhjeve që sipas tyre në vazhdimsi ka marrë vendime duke shkelur ligjin. Kreu i ri i këshillit bashkiak të Rëshenit do të jetë Gjovalin Valca, përfaqësues i koalicionit të majt, i cili ka marrë 10 vota nga 11 këshilltar që kanë qenë të pranishëm në mbledhje, ndërsa këshilltarët e djathtë nuk kanë marrë pjesë në votim. Ju garantoj se këshilli bashkiak në ndërtimin tim do të jetë një këshill shumë transparent, një këshill që do zbatojë vetëm ligjet dhe kushtetutën e këtij vendi. Nuk mund më ne që se ndrojmë këshillin bashkiak të hapë presione nga dikush qoftë ai. Në mbledhjen e ardhshme do të shqyrtojmë buxhetin e bashkisë, do të rast grupet interesit, do të rast biznesmen, do të rast qytetarët e thjeshtë. Pasi ka fituar 2 vite më parë mandatin e kreut të bashkisë, e majta ka marrë së fundi edhe drejtimin e këshillit bashkiak të Rëshenit, ku nga 17 këshilltar, 11 prej tyre tashmë i përkasin koalicionit të majtë.